Zotit Çaça, ju si keni par fushatën deri më tani? Dhe mesajet që janë për cilë, gjua e komunikimit? Bruno, fatikisht unë që është në kryet e do thoja që e rëndësishme është që është një fushat e qetë. Relativisht e qetë deri tani. Pra minimalisht parkën përveç një rastit izoluar që kishim në vaullet e jesë, në rastit konkret nuk kemi parë, po themi rast apo incidente cilët do të ishin të rëndësishme, po themi për këtë fazë finale, do thoja, jemi në 10 ditën e fundit fatikisht tashmë të fushatës, deri me datë 12. Ajo që unë shikoj është që shikoj një fushat në hije, për sa i përket kandidatëve, është pak problematike, të më thënë drejtën. Çfarë do thotë kjo? Është një fushat deri diku e kryetarëve të partive, është një fushat në retorikës që kemi dëgjuar gjithmonë sikur janë zgjedhjet e përgjithshme në rastin konkret. Dhe deri diku një fushat negativiste për mendimin tim. Pse e them këtë? Nuk është se po shikojmë një fushat që realisht në cilat ne kemi disa propozime, pra alternativa. Kemi një fushat që më shumë shikohet që dakord, ne jemi si jemi, por shikoni se çfarë do votoni. Këta janë ata që nuk duhet të shkojnë mbrapa, pra Ilir Meta dhe Sali Berisha janë këta, etj. Pavarësisht se jemi ne, ndoshta kemi 10 vjet në pushtet me këto problematika, me këto gjëra, por ama kujdes se çka janë këta të tjerë. Pra, nuk është një fushat që ka në qendër qytetarin për mendimin tim siç duhet të jetë zgjedhjet vendore dhe zgjedhjet lokale. Mirë, pse është bërë një përzgjedhje e tillë? Pse është bërë një përzgjedhje e tillë? Është për mendimin tim, sepse mendoj unë, të paktën majoranca fatikisht që është në pushtet dhe kandidatët e tyre nuk është se kanë diçka çfarë të ofrojnë. Dhe do donin të qëndroni larg këtij lloji debati, sepse minimalisht do doni të bëni një bilanc minimalisht. Pra, duke pas parasysh që e kanë shumë të vështirë ta bëni një bilanc të tillë, kanë gjetur pikërisht të zgjedhje, madje po të shikoni, keni parë një debat deri tani, po flas debat të rëndësishëm. Qoftë edhe klipi, madje deri diku zoti Veliaj në thojza e injoron praktikisht këtë lloj fushatë. Do ta diskutojmë pjesën e debatit. Edhe në Kavaj. Pra, duke evituar një farë kuptimi për të njëruar dhe për të dalë jashtë një debat. Kur në fakt, do duhet bëti një debat për qytetin, për bashkin. Kush janë ata, çfarë ka propozuar dhe çfarë ka premtuar në vitin 2019. E kuptoj. Mirë, dakord. Majoranca ka bërë këtë përzgjedhje sepse do të shmang llogaridhënien. Po nga ana e opozitës, nga ana e opozitës për shembull, te koalicioni Bashk fitojmë. Është një fushat që ka në qendër kandidatin apo zotin Berisha dhe zotin Meta? Besoj që paktën tek opozita për ato kandidatë të cilët janë signifikativ në rastin konkret, aty ku nuk ka dublim edhe me Partinë Demokratike Zyrtare, unë besoj që ka një debat. Paktën në disa bashki ka një debat në Elbasan, në Durrës, deri diku në Shkodër, ka një debat. Duke pas parasysh edhe po themi edhe një kandidat goxha potencial që ka ndërmë në Shkodër, fatikisht, dhe kjo e ka bërë, do thoja, nga elektorale akoma dhe më interesante. Paktën në kuptime e debatit për qytetin, ose për bashkinë dhe për gjithësi. Ajo që më bëm për shtypje, fatikisht, dhe unë e kam parë dhe në media, fatikisht, ka odë punë, nuk është është përmendur shumë, është linguaxhi do doja inuzual, pra jo i, po themi, i zakonshëm, që bën kryeministën në kuptimin e nivelit të demokracisë. Çdo të kjo. Nuk mundet dot një kryeministër që fatikisht të shkoj në një qytet dhe thotë që nëse ju votoni kandidatin opozitës, më falni për termin, po e përdor fikse që përdor ai, do merrni nocë rrokun. Pra do thotë që nëse nuk do jeni në sintoni, pra me pushtetin qendror, nuk do keni investime, nuk do qeveria nuk do investojë etj. Kjo është antidemokratike, madje antidemokratike. Kjo është një lloj shantazhi, e shihni një lloj shantazhi këtë? Është një lloj, por mendimi ti jo një lloj shantazhi që bëhet qytetarëve, nuk i bëhet kandidatëve, sa ato qytetarëve, po. E di pse e kam në këtë aspekt, sepse minimalisht do duhet që të zbatohet ligjin, minimalisht do duhet që zbatohet kushtetuta. Ka një ligj për qeverisë vendore që nuk mundet dot. Duhet të respektosh ato qytetarë që nuk e mendojnë si ti, që nuk e mendojnë si pushteti qendror, por mendojnë që në aspektin e pushtetit lokal mund të ketë një kandidat apo një person që i cili mund të jetë për qytetarët dhe mund të ketë një program, do thoja, të respektuar, pse jo dhe ambicioz, pse jo dhe të pasueshëm. Dhe ky është një problem shumë i madh. Vetëm Shqipërinë do të gjë të tillë. E kuptoj. Pra, ti shantazhon qytetarët duke thënë që nëse doni këtë, nuk do keni ujë, nuk do keni këtë, nuk do keni atë. Dhe kjo ka ndodhur, nuk mund të themi që nuk ka ndodhur. Pra, minimalisht do ta themi këtë.